Për herë të parë në Shqipëri është realizuar me sukses kirurgjia minimale invazive e koronares në 3 pacientë, e cila aktualisht përdoret vetëm në 30% të klinikave në botë. Kardiokirurgu Albi Fagu, i cili ka sill këtë teknik nga spitalet e Gjermanisë ku ai ka punuar për 11 vite si specialist në kirurgjinë vaskulare, tregoi për RTS-n se ndryshe nga metodat klasike, kjo nuk bën hapje të terrasës së kreharorit dhe as nuk stopon funksionin e zemrës përmes aparaturës së qarkullimit jashtëtrupor. Është një hapje diku 7 deri në 8 cm. Kjo hapje realizohet ndërmjet brinjve, pra nuk përfshin hapjen e kockës së kreharorit, dhe kjo bën që gjithë situata të jetë më pak traumatike për pacientët. Rikuperimi i pacientit bëhet më i shpejt. Fakti është që në këto 3 raste që ne kemi realizuar, pacientët janë lëshuar, pra kanë dalë nga spitali në ditën e 4 ose 5 postoperatore. Kjo teknika arrin të shmang shumë efekte ansore. Përqindjet e komplikacioneve, siç janë infeksioni apo instabiliteti i kockës së kreharorit, të ulet nga 3 deri në 5% që është në literaturën aktuale, në 1%, diku 0,4-0,5%. Dhe evitimi njëkohësisht i përdorimit të qarkullimit jashtëtrupor, ul efektet ansore, ku më kryesori është një dëmtim i trurit, i cili ndodh, sipas literaturës, diku në 1,5-2% të rasteve, dhe kjo ulet ndjeshëm në nivel 0,2-0,3%. Sipas doktor Fagut, qëllimi është që në të ardhmen e shpejtë të zëvendësohen 70 deri në 80% e ndërhyrjeve klasike me këtë teknikë.